Përshëndetje, unë jam Getinjo, këto janë përgjigjet e mia për afterparty-t e Luana. Keto. Dyja të mirë, po El Chap. P9. Suni doj, pa dhe. Njejtë se janë gjeni, njona gjeni pëmë, njona moshkot. Shë që dëpë. Thasë këto dyja së lindoj. Single gjep. Ere. Vore, tash qëfar aspekti dhe tu trafijen. Në shëqëri kur s'kam trapu, them në po. Her. Her me partnerën, her vetë. Dyat zbashko. Atëher, kur vjen momenti, i papritu. Gjitha, unë menoj që gjitha jam. Nuk besoj që është dikush në këtë bronjën VIP edhe nuk është seksi. Kujtë dojë refuzoja? Pa tash s'tijet. Që zakonisht nuk kom refuzu kur bashkëpunime, se edhe nuk kom pas ftesa për bashkëpunime, se ka një herë e din qëfar tipi je, qëfar muzike bënë dhe nuk kek shumë oferta kështu po. Nuk e kisha refuzu për shemë një këngëtar ose një zhondrit ketë tjetër që së përputët në. Kam shumë. Nejse, për mu së është e qëdishme gjithë shka, din? Kështu që shpedit cilën me cekë, veç. Veni që deqëm, ka qenë të vorët. Fiksimi nuk më shë, fiksimi vjen. Hej babo, këtë unë firin El Chapo. Kina dhipa edhe pak kope i Kosovër telin Monaco. Ju përshëndes të gjithve, ju uroj vitin e ri dhe shpresoj tjetë më i mirë se viti i kalum dhe juftoj të më ndiqni të kanali YouTube-ës Peluona.